Ej, jo. Goofy gjujti se shuteri lujti like ra ra. Mo nuk veshi Gucci Se bënë shumë bajat këta. Kur që kja që kena me të regu sot, shqipët e mja, i ka koha mo, se ku marrë shumë, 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 ku marrë pytje të më thonë Taulant, vlerësa youtuberat shqiptar, vlerësa youtuberat shqiptar, se po dojna me dit ti, si top një, si lider i youtubit shqiptar, me i vlerësu ata. Kështu që para se më janë Lideri jon i dashur. I respektaj krejt, okej? Faleminderit për Nuk kjo respektin. video në shqipe vetëm për të mira. I rujt Zoti krejt ata, gjithashtu ja shtaf ma shumë suksese në jetë. Edhe O, pasojnë. inshallah edhe ty. Mirë po, unë e shqipe që ko me fol qëtë video, që ko me vlerësu është çka po shojnë sytë e mi dhe çfarë po më thot mendja jeme. Nuk ka këtu që unë e kinsaj ato e du ma shumë, këto e du ma pak ose ato. A din? Jo. Edhe mu konë vllavi jem shqipe youtuber, e thëm çka është për tonë. Në qëtë video ka me bë kritika të mira për me mujt ju mu bo ma të mirë. Tash s'po thëm që jeni të këqij, po thjesht YouTube po bro është këtu, sikur në futboll shqipe, a ke po dikush është ma i fort, dikush pak ma i dobt. Çdo Që, edhe ju doni me pranu këtë sen. Dikush më i fort, Barcelona më e fort, Reali më i dobt. Kush mundet më bo ma i fort. Thjesht të vën punë, kreativitet, ide, a qa po dynë. Kështu që shqipët e mia, mirë se erdhët te faqja Tier Maker që tu ku e kish qitë dikush me kur u kon kjo, me dytin, tash s'po di shkurt, a janar, se në Amerikë muji kthehet i pari a kështu dyshysh. Mirë po nejse, kush e ka nejt këto? Se di shqipa janë krejt youtuberat që tu, e di që ka ma shumë, po këtu besoj janë që ta që njihen mas shumtit, edhe nuk e di a ka tjera, bro, kisha shku vesh qëmë që kjo faron, tu do me thonë shumë pak po. Oh, hez Discord. Okej, e, që po vi. Allo, Allo, allo. A po do me pa vlerësimin e youtuberave shqiptar pi liderit, a? Top. Okej. A je qun kom? Tash vinë edhe do tjerë. Hello, hello. Oh, Hello, hello. Isak? Unë vi me klik. Isak? Pekmani dhe Isaki. Ej, veç që anash kalen time në lëshëm video më vlot lutna mos më bën afara sa teme. Isak? Video play. O Isak, Ej, kur të kryen ky që temë unë e vi. O Isak, e bu një mute. Fake man. Kish hup Reali. Unlucky për ne, hajde s'u ka E marrë. pse që ka që dopt? Po sa loj. Po, qëre, do të me fitu Shumë bre Isak, shumë dopt bre ishit kanë bre kuku. E pove Reali për na gjurë me E akull. posh, e posh, e posh. Thoj shi treferi. Po, Thoj shi treferi i ka fajet. Ku, ku. Shtash. E a jeni Tash qu, si, a jeni qu në kom se lideri YouTube-ës shqiptore. A bën me lëshu Se, bobën e YouTube-ës lutna? Liderin e Hajde, YouTube-ës, jo bobën, liderin. Jam une, Cil, cil. kjo nuk jam une, kjo nuk jam une, dhe me thonë që qëtu jam, që që kam edhe qëton, dhe me thonë, na shqipe tash pianismi, mas pare me ju tregu juve kënë e një edhe kënë se një. Unë e shqipe apet pju thonë, pasha zotin, kjo video është vetëm për të mirë. Kur gjon s'ka të keqe, kur gjon s'ka mos respekt. Ama unë nuk e di pse bën bend zot ky në video, edhe me kallëzu që kur gjo s'ka, sen okej, në veç mund është me thonë, unë s'po du me fol diçka kundër kërkujna, veç po du me fol realitetin. Mjafton? Realitetin. Opinionin tem. Po, ose opinion, po dhe unë e qysh menoj, realitetin e menimit tem. A din? Kur gjë Open është mind. tjetër. Hop. Kur gjon s'ka, thjesht veç dashuri edhe shpresojmë që mu bo ma të fortit na dhe thjesht me po sukses të madh në jetë. Kështu që kanë e një, e një, e një, pak a shumë. Do të thonë kur them shqipe pak a shumë i bjen e kum po, po thjesht nuk e njoh shumë shumë shumë. Nashta veç një video ja kum këshyr që më ka dalë në For You page edhe mo se kum shiku. E një, unë e ky, pak a shumë, e një, pak a shumë, e një, e një, pak a shumë, nuk e një qëton, nuk e di kush janë që ky. Ah, tash jam mes pak a shumë edhe mes e një. Po shkaj e një, e një, e një, e një. Qysh, jo. Ah, s'po di, pak a shumë. E ndisin mos me njoft, ka ja nonën. Vesh një short s'më ka dalë i tina. Quj se shumë E thot për një, datin. e një, E një. e një, e një, nuk e një, A. e një. Kidi, ashaj. Atëherë shqipe. Cili këja? A. Ja, pres besoj që o kidi. S'ka pos. Nuk e një, edhe që nuk di për ton thjesht të qes të lejo YouTube-ën. Mirë, po jo me Kështu lënë që ky? YouTube-ën, po thjesht nuk pe një. I pes. YouTube nuk ta pe një. shumë se nashta njoni për ty në Bëre pauzë, kush është që ky? Cili, cili? Që ky i pesti pjanës djathtë. Rendi 2, parë. 3, 4. Rendi parë, rendi parë. Kyja? Pjanës djath, pjanës djath, pjanës 1, djath. 2, 3, 4, 5. Kyja? Baba i tubës. Ah, po, po, shara. Jo bre, shuni, shuni vesh pak. Vesh ta ngojmë bre. A bon se na menimet tona i dim. 2 minuta. Po de, po dhe unë i thash 42 minuta qoti këta po thënë këqyre. Atin, hajt pe këqyrim. Mirë, po jo në atë aspektin që si për YouTube, po në atë aspektin kitë se si të bo mu diçka për YouTube, besoj që ai ka punë tjetër edhe thjesht YouTube s'ka qa bën mu, adin tash jo çdo njeri që i pëlqen që YouTuber do të patjetër me vazhdo me YouTube. Unë ju kum thonë shqipe se gjithmonë një koment më kish thonë YouTube, Taulant ti, adin që e kom po një video pak ma herët, kinë se YouTube i shqiptar po vdek. Ai më ka komentu mu, Taulant, ti e ke bo qëtë video kinë se mi ul ata poshtë me ngrit vetin nalt. Bro, qysh hamo mi unë e pjulli ata poshtë pe ngre vetin nalt kur ne jam i ngrimtët nalt. Tash s'po thom që jam baba i botës, po thjesht jam ku jam elhamdulillah, jam i knaqt për vete. Amo, kërkan se kom ul poshtë. Na shqipe, Spoksi, shqiptar, jo, sa jo për youtuberin bro, më të mirë shqiptar, po Kanë edhe problem me qysh tha? Qysh tha në fillim bre se harrova fjalën që i tha. Jo, boba, Liderin, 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 liderin. o spaks Po, vesh- liderin jam të e ngu. Po Ka tha? kuptoj, Qa bro, tha? Unë e Qa ka tha, thosë të pasë lider tha, lideri, si lider YouTube-ës shqiptare. S'po kuptojnë qa po Prit ndodh. shumë, se 40 minuta kanë Nashta më na është shumë Po, i ri, krajo, ka po, kur 10 janë vjet. njësoj. Qëre, po po, s'pjegon. qëre djem, pa marr, qëre, vesh pak, vesh ta ceki që të sen. Se ky po bën be, e tani po duhet mi besu këtina, që edhe unë po bëj be, pasha zotin s'jom kundër këtij njeri hiq absolut për kur gjë. Çka do që ka mu, çka do që ka me, që kena me fol në këtë live stream, kena me fol vesh realitetin, edhe menimet tona, opinionet tona, edhe nëse o puna ky me lon YouTube-ën shqiptare, na kena me thonë ky duhet me lon, okay? Po vazhdojmë tash pe këshyrim deri në fund. Se ky është Po jep ky një opinion edhe Veç ti kemi pak, jo për veç çata. pak, veç pak, veç pak. Unë du me të cek se na, unë me këto jena kojshi gati, a din se qëtu 15-20 minuta pi Prizrenit larg është. Edhe na bje dita nesër mas nesër mundë mu taku live, s'kom qef a din me më këshyrë shtram, do s'më me këshyrë. Kështu që a din veç menimi jemi është, kam mu dhënë menimi edhe që kaq. Ta këshyrim çka po fol ky. Okej? Vjet Vazhdojmë. nuk di no bro çon puna, do të pak me kuptu ma mirë bro. A din Çka- se s'jeni Nalu, flash nalu? që nuk nina. Pa të qa po ndodh. A din nashta është shumë i ri, ka 10 vjet, 12 vjet, nuk di no bro çon puna, do të pak me kuptu ma mirë bro. A din Okej, e. Ti që to sene ta ulan që to muhabete duhesh mi kallzu njerëzve që të kqyrin ty se ti shikues të tu që të kqyrin Roblox të lujt i ki 5 deri në 7 vjet. Ata nuk din me procesu ma shumë, veç çka thu ti, ti nëse thu unë jam lideri, ata fëmijët komplet kanë me ardhë youtuberave tjerë kanë mi thonë ky o lideri juj, youtuberit shqiptar. Ky o lider, ky Taulanti o lider, ju s'dini sen. E për që të sen duhesh pak ma ndryshe mu drejtu te shikues të tu të dashur. se Edhe s'jeni- vetë qysh e ceke që 10-12 vjeçar s'din me komentu qysh duhet. pleq që nuk nina. Atër shqipe, tash s'po di pi ka me shku, po shkoj mas pari që ata që si një, që ky shqipe nuk e një, pe qeste nuk pe një. Lejo YouTube-ën ose nuk pe një. Mirë, po këti nuk pja qes lejo YouTube-ën, po pe qes nuk pe një. Tash unë shqipe kisha pas shef edhe që qëton për shembull me e lyp në YouTube. Po s'pe di as qysh e ka emrin, që aty janë problemi. S'pe di as qysh e ka emrin ky. Është pak me L, është pak me L. L, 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 L. S'po di. A, ata shtym djem se s'po di për qëtu shka tu fol. L, K, kush janë këta? A, jo, s'bon as për këto me hi me këshyr hiq. Absolut s'bon. A, okej, hajde, pi ti bujës ta këshym qa pas ka fol. Të shqipen që se shkon e, kualimin tem. Ky tjetri, po, që ky tjetër shqipen që se shkon atë kanali këti, tash s'po di shqipe une nuk e kum përcjell ma herë se di tash a kanali ti i para, i dyti, a i treti, a e ka shita, a e ka qenë nuk e di. Mirë po që se që kjo është kanali ti i vërtet, edhe ka postu 3 vjet, 1 vjet, 1 vjet, 1 vjet gati, po 11 muj, 11 muj, 2 muj. Do me thonë ky shqipe si youtuber nuk mundet më konë asnjëherë. YouTube-i shqipe nuk e ka me 5 Një more. 6 Hajde, mirë, video. Po, ky nuk është Ky youtuber, besoj ky që është bën streamer. Tjetër ku bën. Do jo, veç pak, veç pak, jo, jo. Do me thonë ky shqipe si youtuber nuk mundet më konë asnjëherë. YouTube-i shqipe nuk e ka me 5-6 video. Ky besoj që bën tjetër ku bën video, po më një live stream. Ose në Twitch është, ose në Kik, ose në Trovo. Unë nuk e di janë se çka bëjnë ata. Unë shqipe po flas për YouTube. Ky për YouTube, apet po them shqipe s'kam asnjë sen personale. Respekt, po të regaj respekt për to që edhe kanalin pja qese krejt. Po, shqipe në Youtube me 7 video nuk mund është mu bo youtuber. Apo tham, që se ka pas video ma shumë, une nuk e di. Amo për që ton, qysh është, qysh po shoh ky mas pari, fansat e vet që i ka në Youtube, qysh kanë me prit për ti. Unë o bro si fans, ju tash u merr një mu shqipe. Ose konsiderën e ju veten se jeni fans. Tash ju fans, qa pritni ju për një youtuberi? Pritni mu kon aktiv me qitë video. Pritni me qitë në post. Këtu në post Po me ti- qitë po ti buja së youtuber, o, ti buja bë stream, Jem gat. të bon këto, jem të Apo bon nin? ato. Mirë. Për shembull fansat e këtij në YouTube s'kan qa me këshyr mo. Nashta ja Që kanë kjo- këshyr që ta shtot video, mos ani s'kan qa me këshyr. Apo them, ky nashta është i fort në Twitch. Tash edhe një sen, nëse e cekim ti buja ka fansa në platformën ku bon stream, për shembull ky e ka zgjedh pi moti mu kon streamer e jo youtuber. Sa i përket YouTube-it, ky e bon vesh për pikë qefit se i ka qef ndoshta videot edhe nëse i del një video në gjatë një viti, e bon edhe e poston. Nuk mundesh mi u cek dikujna që e ka hobi, mi thon lehet YouTube-ën se ti ma mirë hiq kur mos posto se sa e poston një video një herë një vjet, a din? Taulanti e ka një qasje shumë të keq djem. Ky qasje shumë keq, shumë keq drejtohet te njerëz që e kqyrin këto tani njerëz tjerë, fëmijët që e kqyrin i keq kuptojnë se se fëmijë është ai, nuk din. Nuk din fëmia me perceptu një muhabet çka e thot dikush ma i madh. Apo më kuptoni? A din dyqysh nuk bën mi thon një njerit leje, se të qtash këtë fansat e Taulantit kanë mi shku te Tibuja mi thon leje YouTube-i se ti s'po fol, se ti s'po bëjsh e video qysh duhet. Djem, nëse jom gabim, drejqëm një, a din? A jom gabim, a e kom mirë, a jeni të më një në Discord. Po po. Ah, A, Ne ju në s'po flas, unë jam të fol për YouTube, s'um ta kanë mu me fol anej. ja po. Amo ky për YouTube, kisha Pe thonë, tjerë leje shumë. YouTube Qe? ose duhet përmirësim. A di shka, pi them shqipe, Le jo me lon YouTube-ën. YouTube-ën, hajde se do të nashta përmirësim. përmirësohet. Pelonte duhet përmirësim që i bjen që se janë nis mu kon aktiv, se un, un po them, video çka i bën ky. Besoj lun lojna Se, që është nuk të është bën shumë vlog, keq që të- okej me PUBG, është i fort në PUBG, nëse janë nis çdo Unë kur si kisha thonë ti kujna le YouTube-ën, hiq kur absolut. Se tipi ose e bon për hobi ose njëherë jetën e vet i ndodh diçka poston. Ama ky nuk e cek vetën youtuber, kur asnjëherë. ditë me posto video të bo pro Po, po, player, pe, le se YouTube-ën është shumë këta, palide. këta, Po de? Sikur këta t'Indise, t'Kinës, të Amerikës Ti që mos po me jenë në thonë, PUBG, ma mirë e që po ki marrin kualiteti compare miliona ose naj shikime, sen, i shpallë nëse ky, bën video të kështu që këqija. penalti duhet përmirësim. Amo Tash le po shkojna YouTube-ën. shqipe të ky tjetër, ë, po jina edhe të ky kështu me po, ajo tha shqipe vetëm me fakte. Ë, ky shqipe kualitetin e videove e ka shumë mirë. Dhe me thonë high quality, ë, bën vloga, shkon nëpër vende të ndryshme për shoh anë knej, edhe koka studenta që bën, nuk e di çfarë po bën, ka veç po mësoj ka. Që edhe dihet shqipe që ky nuk është i nvaret për YouTube-ës. Nuk fiton ky për YouTube-ës, shumë ky ka punë tjetër. Në YouTube e thjesht ndoshta hin vesh me qit video, adin i pëlqen YouTube-ja edhe qaq. Edhe ky nuk ka shumë aktiv. 8 ditë, 1 muj, 3 muj, 5, 5, 5 muj, 7 muj, 11 muj, 1 vjet. Tash unë e shqipe po them, qaq më shumë që nuk je aktiv në YouTube, ti s'ki me mujt me arrit kur. Kjen vlen edhe për mu. Jo, edhe unë e jo, shqipe jo. Jo, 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 kujto nisa vlla. What the fuck? Edhe njerë du me ngu që të sen. 5, 5, David Dobriki Shoj, një herë shoj në veç 10 pak, vjet Tash unë e shoj. shqipe po them, qaq më shumë që nuk je aktiv në YouTube, ti s'ki me mujt me arrit kur. Kjen vlen edhe për mu. Edhe unë e shqipe mos me posto një vjet. A din? Se fansat harrojnë o bro, fansat Jo, e valla, dinë nuk as kur harrosh. vjet s'ka po, Që për shembull fansat mas para 3 muaj ja kanë po qet video, pastaj 3 muaj kanë prit për me orë që kjo edhe që. Tani 3 muaj ata s'kan ditë ku on ky person. Apo them, unë si fan si këtij, mu kon, ë ja kisha pëlqy videot, që ta çka i ka bë mirë, po kur e kisha po që po vënën video, po vënën, kisha hup interes. Mirë po që se flasim për kualitetin e videove, edhe që ku ka pimoti për shumë duket videoja parë para 7 vjete, ky kish Ala ma shkuar moti, o diku Loti. te Mundet ma mirë. Për shkak se ky shqipe pak me bë mu kon ma aktiv, me që ta video që pi bën, high quality, ky Po Taulant, video high quality për Loti, një javë. Loti Çdo ditë. nuk e ka hobi. Ose s'ka youtuber ma hobi që e ka se Loti, nuk ekziston. Në YouTube-in shqiptar, Loti është i vetmi njeri që YouTube-ën nuk e bon me për përfitime, po e bon për hobi. Loti për ndryshe është. Tu specializu, tu shku në shkollë, fakultet, a çka është tu bo, nuk e di, po është për doktoratur, ka mu bo mjek i përgjithshëm. Nesër mas nesër të kap zemra, duhet një mjek shumë i fort, vjen Loti ta bon operim zemrën. Veç pse nuk ka koz, do me thonë që duhet me lon YouTube-ën ose me mundet ma mirë ose përmirësim. Ky kish mujt me hyp të super. A, jo, jo, ama edhe një sen. Qose Ha. Që to video kualitet, ti s'ka shans me postu çdo 3-4 ditë, Edhe 5 ditë. edhe për edhe për qatë Hiç sen. shans as ki. Ma S'është e përpara, mundur. ma përpara unë si gafje postoj një video në 2-3 mujt edhe postoj qysh duhet, me kualitet, me pas content, e mos mu boj bajaqëm, se sa me postu çdo ditë, ku çdo ditë duhesh me pjell diçka pa lidhje për me të këshyr dikush, edhe kur të këshyrin që s'ki pru kur çfarë materiali në atë video, bohesh bajat edhe dështojsh si youtuber. A di, nuk do me thonë mu kon aktiv veç. ka Edhe me fat, mri mund sukses. Nëse te baba këtu duhet shumë ma shumë me bo për me mrri. Veç një E babë. tjetri, Që tonë shqipe kym duket e ka kanalin që vetëm han ushqim. E, Ah, unlucky për këto. ky Vetëm Unlucky për këto. han ushqim. Po Okej. këtu mujna me pa shqipe, Arizonin. Vetëm han ushqim. Unlucky për Arizonin. Vetëm han ushqim. Kështu që bën edhe vloga pesho. Thumbnailat shqipe nuk i ka shumë të mirë, thumbnailat i ka i në to e po as nuk ka dritë në thumbnail, as nuk ka efekt. Ta Holland për ndryshe nëse do me ditë Arizoni dej video në fund para një muje me telefon e editon e krejt. Do më thonë ky as laptop s'ka për me editu video. Sa e di unë sa kom informon, informata. Te, që që tu pak ma mirë po s'ka bon, a din me Interex a në knej, a din, besëm në Shqipe se tash ju thoni Taulant, a në knej, Shqipe, thumbnailat në YouTube janë qelc, qelc, A, për një ka i forë. viewsat. Peni, Që se peni. thumbnailin e ki të keq, mos prit bro që videoja jote me dal fort në homepage aty. Se YouTube-ja përmes thumbnailit, titullit e shpërndan ma shumë videon tonë. Kështu që ky thumbnailat nuk i ka shumë mirë, që kjo për shembull ma e mirë, që kjo ma e mirë, që sa bukur për shembull shta dyjat. Edhe që kjo e bukur, edhe kjo e bukur. Mirë, po tani knena to janë se to i dobsu. Tash s'po di shqipe, ma zjon YouTube-i vetëm me ushqim, s'kisha thonë bro që është naj kanal wow. S'po di. Wow. Tash Lujt, dikush do okej. që është pëlqyes i ushqimit, edhe unë jam pëlqyes, po dikush e ka qef shumë me hongër ushqime e këshyrë këto, isha thonë për ta është super. Amo për mu në synin tem, me ushqim në YouTube, isha thonë mundet ma mirë, ose duhet përmirësim, isha thonë, po apet pelo mundet ma mirë për shkak se me ja nis me bo dhe tjetër shka pos ushqimit. S'po di, pak ma shumë. Diçka pak ma shumë pos ushqimit, plus 14. Me lokere. Tjetri, unë e peki vetin që tu pelon, ky tjetri më do këtë është i lidh me këton shqipe, që që ky, e, do me thonë shqipe, që ti s'un po muj me ja gjithë kanalin, po është që që ky, që që ky është, po kanalin s'un pja gjojnë, do me thonë që ta tre janë Albioni. bashkë, që që thash, që ky, që ky edhe që ky tjetri, këta janë, nuk e di qa janë mes vete, po janë besoj tafën, Shok janë. Edhe i bëjnë të tre i bëjnë me ushqime, me snacksa, me kësi sene. Mirë po pi këtyne treve ma i famshëm është ky në mes, që që ky, që e qita ve Ama ky pse s'pja përmen emrat, unë mu që kjo pak po më vje shumë po kringjirot Je. na të thonë që ky, pa Jo, i jo. nje more, i nje krejt, Nje, për nje, derisa ja E, she tha, tha, emrin tha, Channel Jo, Arizoni jo, është e ose thane, e thane. ose ti bëj, apo s'pi përmen emrat ky, unë se di pse. Që ma mundet ma s'ja përmend. Mirë po sa për këta dy shqipe, kisha thonë nuk janë edhe këta keq, që po bëjnë me ushqime, po apet ky është pak ma nalt se këta kështu që i kisha lënë këta dy të duhet përmirësim. Për shkak se muj me thonë pi këti, Ja, bleta çaneta, ta mo duhet përmirësim. Dy të vetë s'ka s'ka pas Gji, me gji. një, që i bjen këto duhet shumë ma shumë me punu për me ndol mund syn në for you page, home page po. Atër, shqipe vetëm për këshyre një dhe për kapi s'po di, okej që to, edhe këto për një, unë e pju thëm shqipe, s'manin mu kush ka fol mirë për mu, kush ka fol keq për mu. Unë e di shqipe që ka ndodh ma herët dramat para 2 vjete, dramat që ka Mm. ndodh, unë e shqipe, unë shka është Drama e tham, ka po. jashtë dramës, jashtë bifit që u konej, se nuk u kon bif i keq, po kështu, dramë e vogël, e omël. Kështu që po, që ky shqipe, ku e qova Me që ky, plane këni që po. se ina mja këshyr kanalin, i ka bo 100.000 suba, po s'besoj që i ka bo këta subat me qëto videot e fundit, po nashta i ka bo me shorts, ndoshta. Jo, atëherë besoj që i ka bo Që video me ma Free Fire, video ma o, Free fsham Fire që ke po, ta ama lati. Shumë pak views sa paska për mi bon ky qëta. Po s'po di. Apet, Mm, sus paka, sus paka, suspicious. po flas që punë tash për tash ka po shenjë to e po është to bo vetëm promo video. Që këta shqipe janë ma të rryer për mu. Unë e pe di shqipe edhe kom po edhe një video të një youtuber tjetër që ka fol. S'kena qare na pa i bon këta. Uuuu, që dhe një youtubera thoj pas ka po që s'kena qare na pa i bo këta. Shqipe edhe kom po edhe një video të një youtuber Par tjetër shoku që ka mërë fol. gafe. S'kena qare na pa i Jo, bon bre, këta. gafe. Shuni? Sepse Videot kështu s'na dhezin. Unë jam dakord. What? E di shqipe. Tash edhe unë t'isha kon në vendin e juj, ndoshta nëse s'm kishin nis mu videot, ma kish ofru, ndoshta që ky në klubi ma kish ofru një ofertë, edhe unë pse jo. Po mu pastaj më kish djeg, Bare që pauzë. nëse unë ja nisi Sponsorit pja përmen emrin, s'ken klubit, atë youtuberit jo. Jo, s'po i ma. youtuberit s'ja din emrin, veç s'kin, veç faqes s'ja din. qishtu me postu, Ka. e u pi fomon teme krejt. Unë Ky, unë besoj që ky menon nëse ja përmen emrin Sigit ose Kidit ose Kidit, ku Kidi po më përmen ka, ose uh, Arizonit por ose uh, Tibus, i jep fama aty në ose Jo, diçka. po jo, se këtë ke parë dhe pja fqet chanelin kishe. Po channelin për po emrin s'pe përmen. po tuta më bro me u fomën se s'du mi jup njerëzit që më dojnë. Unë e fonsat e mi që më dojnë, unë e bëj gjithçka për. Po nuk e hup ti famën nëse dik, një youtuber ta bon një video me case opening. Apo më kupton, ti du ti për mos me hup famën, okej, për shembull mos mu bo si Sigi ose si kushdo që poston veç video me kësi farsene, duhesh me pru një video gaming content ose një video vlog, një video me pru me sponsor. Edhe ti kur se hupish famën, hiç kur mos u tut. E sa për që të thot ty diçka pse e ki bo ose diçka, veç bone vllo, edhe kap fito lek. Ta, që soni janë nisë si qështu, unë e ka me hup. Jo Ky se vetëm sup. ka hup në YouTube, por është të fitu ndoshta me qësi ose ndoshta ka naj biznes tjetër jashtë, ose është në Twitch, në Kick, nuk e di anej. Mirë po, që se folje për me vlerësu shqipe ky duhet është ose leje YouTube-ën, po pe qes duhet përmirësim. Se s'kam, oj shqipe, Po- apet po thon, pasha Okej, zotin po se bot, ndoshta po kam me bot marrë i urrejtje, bro, se- mëshirshëm, Pasha zotin, mëshirueshëm. Momentin që e shënoj koment, tu më thonë, Taulant s'po din mi vlerësu, Taulant e të fol pa lidhje, e fshin atë komentin automatik. Dëgjoni mi çka jam të fol. Une po flas çka po shoh bro që tu. Se unë edhe i kum porcjell këta, ju mos mendoni shi person që ta youtubera që pishini nuk i E kum dim, e kështu dim. kurrë. Se cilin për që tyne e kum përcjell edhe e di se çka bëjnë këta. Por pos që tyne që thash nuk e njoh, qeton, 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 qeton. Amo, për qeton çka po shoh kjo është shumë keq, unë si fan. Po, mos thash, ta. Se- Ky do me thonë aktiv ka qenë para një vjetë. Ja, po, për edhe tjerë po luj shumë. ka- Për tjerë, për tjerë, dhe do të shku Po do me nxok. Edhe më ka 84 reklama do të më Shoni, gjeta, shoni veç pak, gjeta, shoni, gjeta, shoni. Ma të fort pak ma ka fundi. Që ky tjetri që tu. Atëherë gjeta edhe këto, ky shqipe është ky djali. Edhe më ka shkrujt njërë që ky në Instagram, më duket më ka shkrujt për një uh, ka pas me bo një challenge, më ka thonë më trego ti se çka me bo une për 24 ora, diçka qështu. Edhe se di çka i kom shkrujt shqipe s'më kujtohet, ka disa vjet kjo. Kështu që po, shqipe ky as ky nuk është shumë aktiv, mirë po ky normal shqipe nuk uh, në varet për YouTube-ës, besoj që ky i shëtit shtetet, edhe besoj që YouTube-in ky nuk e ka për me fitu pare, po e ka vetëm sa për me tregu jetën pak se çka bën jashtë. Dhe me thonë që ky shqipe po shkoj ka në për bot, anej knej, që kjo po më pëlqej ka, se unë për shembull si fans, unë a tha shqipe gjithmonë se secili youtuber e konsideroj veten apet si fans, nonën e fon se qysh e kisha po. Që se isha kon fans i ti, kisha pas shumë çka me pop i ti. Ka shku në Nonën e Barcelona, fonsit? në Francë, nuk e di ku ku ka. Nonën e fonsit tha valla. Edhe unë e nita qashtu. A, në apostrof anën. YouTuber Në anën ka do të më thonë apo Shuj, anën. shuj, shuj. Nonën e fonsit. Shumë kesh t'ingloj veç, ama nuk e po. pat qashtu. Nonën e fon se qysh e Unë a thash për gjithmonë Ah, se në cili youtuber e apostrof konsideroj veten apet anën. si fans, nonën e fon se qysh e kisha po. Në anën e fonsit, nejse, a e ka thonë shpejt. Mos u kapni po për fjale tash. Kisha pas shumë çka me pop i ti. Ka shku në Barcelona, në Francë, nuk e di ku ku ka, ka bo shumë kësi vlogat fort paska, thumbnailat i paska Ej, mirë. për Leortin s'bën hiç me fol, këto s'bën as me qit në listë, din, se ky është tjetër tjetër sen është Leorti, a din, as nuk e bën për para, as nuk e për kur gjë, ky veç i bën videot që i ka qef sikur loti njëjt, ma shumë mos ta diskutojmë. A din nuk nuk mundën këta me hi me një thes me neve, a din se na secili prej youtuberave na çka jena, na secili e bëjna për përfitojmë përfitimet tona. A ky është tjetër nivel. Këtë Kosova është te ky. O gap. Ha. E ke e ke beqit pjesën e E këtij konsider- Leortit se kjo e fan si Barcelonës. Do E më ke. që A. Ish mujt me shku të super. Se kjo e Ish fan si mujt me shku Barcelonës. të super. A, Edhe që shumë kone ka po qita aty. Që konë ka qita aty. Jo, ato po. Lotin jo. Shok i qasaj. Loti jo se s'poston shumë. As, Po de. as këtë për Matrixin s'poston. Po dhe Loti s'po poston shumë, duhet ma mirë. Tërë për Matrixin, Isha super. thonë me lon të super. Ani. Për shkak se Ani, nuk e është di, menimi dashta këtij. më nuk u Korruptu. kon aktiv. E ka Ka korruptu. shqipe besoj youtuber. Kush o ky? Jo, s'ko ka i ri, kështu thonë Shumë more ky. Kjo më. foto. S'po di, po. Hajde bra. Ah, po vedi. Po ju mos mendoni se në YouTube të dhaj çfarë tjetër. Okej. Që ky, Njëjtën kategori me Lot. njëtën kategori me Lotin. Nice. Unlucky. Këtu në po që i vler. Ende. Ky jo tash. Sa muj me thon para 6 vjete kur djali axhës tem, Ah, hajde për ne granitin. tash vetmi inshallah. Që unë i tregoj aty në qa me bon. Sa për tjerë, unë se kontrolloj askën. Kështu që po, e atëherë ky, ky shqipe, nga ne tash me vëmendje. Ky Veç pak t'jem se ju ndryshu mënyra e të folurit. U mush frymë Libret edhe... në Mu, Libret në jo, jo, u mush frymë edhe... A din? Ngoj një cent tash, a ka me thonë. tregoj aty në qa me bon. Sa për tjerë, Se paska, se kontrolloj paska askën. mlef mrena, Kështu që, po m'doket, a po, stres, a çka e, ka. Atëherë ky, ky shqipe. Shqipe. Nga ne tash me vëmendje. Ta Ky, këshim qa po thot. Normal, në prajmin e vet. Në prajmin e Unë vet. Nuk e kom njoft ma herë. Po Okej. mene jo tash. Sa muj me thon para 6 vjete kur djali axhës tem, unë s'jam kon as youtuber atëherë. Djali axhës tem e ka shiku këto non stop kur lujke me këta. Edhe unë atëherë as nuk e kum pas mendin me në YouTube, në 2018-ën mos u konë. Edhe ai e këshyrke non stop këto, djali axhës tem. Sa i, sa i, ai është në gjenerat me mu. Sa i kena pas, nashta 17 vjet i kena pas bashk, ose veç pak. Jo, 19 vjet i kena pas, s'po më kujtohet sa ti që na kon rritur, që e ka shiku. Ky normal shqipe është pi krejt këtyneve, mas shumë ti ka lojra të ndryshme që lun, edhe që i komenton mirë. Sa dini shqipe se sa duhet një youtuber me pas kritike që të punë, me i komentu lojat mirë. Jo veç hajt me i në lojë edhe, edhe, okej, s'fol liq ose fol pa lidhe. Thjesht komentimi të knaq. Tash, unë si fans, komentimi më knaq. Mirë po, veç pak mos t'gut mi tash dhe info. Që se flasim për video të Mairshit, ky shqipe ap, ap ju thëm, në prajmin e vet, në prajmin e vet. Se dikur e ka pas prajmin, në që se e ka pas 2020-ën prajmin ose në 2019-ën, e ka vendin që të nalt. Për qatë kohë po flas. Po për në 2025, ka ndryshu totalisht. Edhe kur gjon s'ka të keqe, nashta është i nxont, u bo bob, besoj, nuk, nuk e di, apo dhe veç që e kum pa një foto moti, nashta adin s'ka ku. është komplet e kuptueshme kjo. Mirë po, unë qa po shoh thjesht, kjo nuk është më për mu konë që të nalt. Apet po them që se folmi për qatë kohë, për qatë prime është. Po tash jena në 2025-ën. Edhe çka shoh unë në faqet parë, asi thumbnailat i ka perfekt, disa thumbnaila i ka nuk i ka të vetat për shkak se besoj që se shkojnë atë do thumbnaila tjerë, disa i bën vet, disa ja merr tjerëve. Edhe kur gjo së keq, edhe mu më ka ndodhë ndonjëherë ma herët ku ja ku marrë një youtuberit tjetër edhe ku ndryshu diçka. Për ma herët po flas. Se tash i bëj vet me Photoshop, me in inteligjencë kështu me radhë, më E knosh, qysh? ja, dhe në thjesht knosh ato editu fut. Mirë, po sa për tash shqipe, Me 7 inteligjencë. orë, 1 ditë, 3 ditë, 4 ditë, 5 ditë, 6 ditë, 6 ditë, 9 ditë, 10 ditë, 11 ditë, 13 ditë, 2 javë. Çdo ditë gati është të postu video dhe po thotë s'ka kohë. Për çka e pa qëto s'ka s'ka kohë se unë s'e kuptova. A, s'moj, s'moj. Si ka këshyrë se ka po. Qysh më s'ka pa këshyre? Po të qarën? Po s'ja qet atij. A e ka fjalën s'ka kohë për me bo video të mira, a mu kon aktiv, se s'pe kuptoj. Për derisa thot s'ka kohë, nëse kish pas kohë çka u desht me bo ky 3 orë, 2 orë, 1 orë, 30 minuta, 20 minuta video në ditë ka Apo kërkon 20, se a? qat aty nalt, kërkon se qat aty nalt, garant, se ky mendon që është mos vetëm ka e thonë njëjta lideri. lojë që e lun, ë, e njëjta lojë GTA, Counter, edhe tjetra që është, është case me qil. Apo thom shqipe, për qatë kohë është që të nalt. Mirë, po për qatë kohë që kjo është për mu si fan Le të në YouTuber. bona bajat me video të njëjta, po menoj me Tash thot le YouTube-ën apo? Edhe me case-a. Kështu që apet shqipe po them është një e, Le YouTube-ën be kaja në unë. Qërë se ka bo sop. YouTuber, top 2 YouTuber, edhe është. Kërkan se ka është sop, top ej. 2, po Po dhe- dhe, Ajo me çfarë jo, tjetër, a? jo, jo, është puna që Taulonti e ka fiksu një sen kry që nëse ki subscribe ma shumë je baba, je i pari, je hiq nuk, do më thënë, s'ka diskutim këtu, apo kupton? Nuk më varet hiq pi kontentit, nuk varet hiq çka bjen ai njeri, çfarë materiali, çfarë seni, po subat ja kqyr edhe qashtu e e bjen kategori qatë youtuber. Që ky sen sipas meje nuk është hiq i vlefshëm. Unë Edhe ti unë kish pas nuk jam me 100.000 qitë menim. suba apet. Qysh i komenton ky lojra, çfarë loja lujm, më pëlqen shqipe se ka lujt plot loja që unë i kam qef. Ka Ah, okej, tash e tha mirë, edhe nëse ti kish pas 100.000 suba, unë apet ti kisha thënë top 2. Se top 1 po është lideri. Ka njëherë Goku në duket në video. Kështu që po. Oh, veç pak. E tham do këtë mirë Goku. Dragon Ball që ka lujt. Mirë po e ka pas ka njëherë Goku në duket në video. Nuk e tha Gokus me së. Kështu që po. Mirë. Ky shqipe Pas ka shkon- pas përmirësim. Ë, që tu nalt nuk pelon se ju tregova arsyen, po Okej. pelon që tu poshtë. Kështu që Super. shkojna te tjetri, te që ky. Edhe këto e gjeta, do të thonë ky është ky. Vada. Po, Edhe bre, ky ka shqipe po nuk për ka shumë tardin. bro, Ky çaj- është ky, ky është ky, ai është ai, unë jam unë, sen s'po përmend me emra, po, a din? Që ky, Pa lidhje, që ky shit. sen shumë ekstrem pa lidhje. Nuk pe di për çfarë arsye ka bo veç shumë ekstrem cringe. Të ndodh me vlog kështu, çfarë të ndodh dhe bro me YouTube-in shqiptar. Okej, a Çfarë të ndodh me para YouTube-in pesë shqiptar? vite, a peshe? U ka kap ky me YouTube-in shqiptar, Ka s'po di. biznese tjera, mirë po, do me thonë, ky sa i përket YouTube-it, ka dal në penzion, besoj. Kështu që thumbnailat shqipe nuk i ka shumë të mirë, thumbnailat nuk i jep shumë rëndësi thumbnailave, përpos që tu, Ah. që tu lartë, që Ah, që tu, që që okej. tu. Po nëse kjo sa foto e veta, është kryt e ka qit. E kështu me radhë, thumbnailat nuk i kanë shumë të mirë, loja, s'po di. Ma herët u kon aktiv. Qati, a jeni mirë, tu po sa për shajt tash- se unë e qatin s'jam tu e përmend, seriozisht e kam. Nëse jeni tu shajt në chat edhe se vrejta dhe i tash, që tash i nali me komentet edhe nuk mundeni me komentu mo. Ve, qyre, komentoni çka do që doni veç mos shani, apo më kuptoni. Se s'po kam qef njerëz tani me ardh këtu me ma bo screen record mu chatin tem, me ma qit në video, me thonë që gafi s'u kon që ai që e ka kontrollu chatin, se unë jam tu e këshyr këto, jo chatin. Kështu që mos shani ose për ndryshe penali këto komentet. O Mark, moderatoje chatin, Ah, se ta okej. e ka modin. Okej, mos shani, vesh, nëse don, nëse më shtinët me këshyr mu, çka tu thon ky, pe këshyrim. Ama nëse ja vazhdoni me shoh qështu penali, ma mirë edhe s'pe këshyrim hiq. E, okej. Shqipët e mia, muj me thonë që ky duhet, a, ku ke? Ky shqipe mundet ma mirë. E që ke mundet ma mirë i bjen mu kon ma aktiv edhe me lujt loja se qysh ka Gaf. lujt ma herët. Po, gaf. Në qoftë se është të Fol, bëhet Isak. të Gaf, Fol. e ngëm. Ku shoh bre që tash ja u bëj time out 10 minuta. Pushojnë aver, qetësohen, po s'ka nevojë për chill, se për chillin aty kështu që ditë. Okej, hajde. U ka tash me bo vloga. Mirë po ky nuk ka shumë aktiv edhe thumbnailat i ka s'po them shit se ofendohet, se besoj që është e video, po thumbnailat i ka pak dap. Apo jo them shqipe, çdo kritik që t'ja u jap, mos i merrni bro për të keq, se tash njëri prej tyne ka më prek. Oh, qysh më ky po më thot kështu? Pse? Pse kush më të një ti më vëlla? A den? Bro, qetëson, no, chill. Është thjesht një kritik i mirë që une si top 1 Kritik e mirë dhe e YouTuber. YouTube shqiptar, po shoh diçka edhe po kritikoj për mirë. Se mu kon Po, Raj. mirë e ka. Raj, Kritik është e mirë thjesht një është, kritik le e mirë. YouTube-ën. që une si top 1 lider YouTube shqiptar, po shoh diçka edhe po kritikoj. E goditi. Pres, shpejt, ka fort me te. Unë si top 1. Ka fort. Okej. Po ta Okej. numër 1. Po, nonën ja shifsha lebre, lebre, audiencën le të karakterizon si top 1 ose si lider ose çka do koft. Ma be bob mos i thuj vetës unë jam baba, unë jam më i forti se Unë jam baba pa i ko. s'po di. Ai ka thonë Messi në herë vetës më numër 1, o Pasha zotin jo, unë Mecin asnjëherë se kom një ose në njërin tjetër. Messi, Gigi. Na youtuberin, a, na ikon, kush do, Messin, unë as thash, Messin, as Messin. Ronaldo, as kërkon hiq se kom një në herë. Po nejse. Po, I për mirë. Se Nejse. mu kon keq. Mu kon keq. Ronaldo baba, Unë i ti- tham mirë e ki e jem. vllashko drejt graj. Edhe në drejt mos ta hiq vesh mirë e ki rrafsh të ja bo. A unë për të mirë për foli, jo merre qysh dali. Atër tjetri. Ah, pe morëm, pe morëm. Ë, pe morëm qëto. Mo, Ky tjetri mo shqipe qëto. është- Kush o që ky? Mo. Kush o që ky? Qëto që më thot. Tujtë elitës. Që ky kush është, more se s'pe Shumë njohim. shumë u kanë goat, a, shumë u kanë goat. E Ademi është e, Ndaqit me ditë Ademi është youtuberi i parë që ja ka kthy Taulant Abazajt përgjigjen kur i ka shkru Taulanti. Edhe që ka bo kur ka ndodh ai o far drame, Taulanti ka shku komplet mesazhet me Ademin që ka i ka bo, unë sent ja ka fut. Ademi ka me screenshot me një video diku. Komplet unë send që i, do me thonë, une, Taulanti s'kom fol me Ademin. Ka ronë qatë, në qatë e, muhabet. Veç imagjinoni që ka, që ka bo, ej, s'po muj me paramenu. A ke pra As po Ademin. muj me besu, pasha zotin. Adem le YouTube Që ky që peshini, Që ky që peshini, Edhe është një ndër prej youtuberave pse s'pja që ma përmen shumë emrat? Mu ka dhimt. Mu ka dhimt? Kështu Një për sene video i ko tjera aty. për, Shuj shuj se ju pas ka dhimt. për jetesë ose për uh, qysh jeton anë këne mirë po se çka i ka ndodhur unë un po gjithë çka shqipe kur ky ka lujt që ka marr komente kështu me radh po apet, apet po them shqipe unë bro nuk e kum kontrollu as kënd për pos vetin tem unë ç'a bëjnë foncat ose ç'a bëjnë tjerët unë po them mu nuk më ha Unë direkt po them Unë e shqipe këshyr jetën teme dhe familjen teme. Kështu që, ky shumë shqipe mu më ka pëlqy, se tash po kom qef mu shprej, ky shumë ka pëlqy që lujke loja që mu më pëlqejnë. Lujke loja simulator, lujke loja horror, edhe është i vetmi pi youtuberave që më ka pëlqy kur lujke loja horror ose simulator. Qyre more. E kapi edhe këto një, s'po di, një infektim që u infektu prej qëtyne që po i qet, Që apet po them, nuk on sen keq ky po dën me YouTube i këtyne mirë, po por YouTube kjo është shit. Thjesht, që se unë jam fan si ti, edhe kur ti unë të kanali ti, shoh veç kësi, qa pres unë? A jam të, a jam të dasht unë me shiku video të lujt, a jam të dasht të shiku case të hap, që këta case janë pidina mo për shka. Ky shqipe, që ose kish vazhdu, që shukon ma erët, që ka bo video para 2 vjete, ky kish shku të superi, që qëtu kish shku të super. Mirë po, për që tonë që shumë për momentin është duhet përmirësim. Apet po them, mos u ofendo as send. thash, Okej, edhe unë Ademin e kisha respekt. që duhet përmirësim. Mirë po, Po, me ndryshu që kjo disa sene shkon çka i shumë tha, më- Mu kon më aktiv me loja, mu kon më aktiv u me sene çudita, tjera, shkon me fol shumë mirë. Taulanti mirë për Ademin ku këta kanë pas beef edhe u çu ky ka bo, nejse. U çudita me qëtë sen, në rregull. Atër shqipe, shkojnë atë tjetri. ë, Qysh kë qëto. YouTube bën Atëherë, shqiptar, kush nuk bën gaming direkt minus ose vlog. Po, edhe qajo. Pak me po. dal diçka, pak Po. me dal diçka që s'bën Deri ky. tash qështu o, ta këshyrim. Për gjeta edhe këto, ky është ky. Të këshyrëm Ky është ky, e gjeta edhe këto, ky është ky. Ky, ky, e ndriti ky. Na Ky me është thonë qa ky. me fol shqipe. A, Pimoti s'është aktiv, tash se di unë që ka ky i din punë të veta, ka unë shka s'është, që se flasim për ma herët, ky i në to e po që ma herët në prime e vet në Fortnite po s'ka lut mas shumë ti edhe ka marrë kogja view, sa kon i fort edhe krejt. Thumbnailat në qatë ku, para 6 vete që atëherë s'ka pas fort teknologji, s'kena ditë fort me editu, kanë qenë okej, shumë të mira për shembull që kjo qëtu. Mirë po, që se flasim për tash, ka funi, nuk kanë të i dhonë rëndësi hiq YouTube-it, edhe besoj nashta ka biznis tjetër, ka jetën jashtë YouTube-it, apet po them shit. Çka bëni ju jashtë Avokato, po. Spanin? Ah, s'po di tash. Do me E thonë ndrit shkurt, avokati. Duhet Se përmirësim. i vazhdori. Përmirësimi shqipe është që ky mu kon më aktiv. Unë mu kon fond si ti, kur e sheh që s'ka postu hiq, unsubscribe. Derisa të poston. Po edhe nëse është ky jashtë YouTube-it, Tu ishti, tu ishti Taulanti i fonsave mja u hek e ndritit. Tek Subin. që sa suba i ka u pëndriti disash. por aty s'manin, unë për këtu e kam Se i konë në Atër që tjetri, më ky, që ky që tu, atër gjetëm edhe këto, ky është ky, që vetëm shqipe Ky është edhe rastësisht, Ky është ky. se e kom prej Ky video janë ky. rastësisht jena me këshy edhe por që ka qitë video Ky për janë ky. mu, ja kom shiku parës telefon, dhe ekstrem mirë ka fol për mu, tash jo shqipe që ky që ka fol mirë për mu, në tash kom kom e qitë super. Ka dalë se tash e analizoj, amo, ja kom gu videon ekstrem ka fol fakte, ekstremisht djali zgjut edhe i kulturum, kështu që uh, kjo edhe vet ka tregu që ma herët ka qenë më aktiv edhe thumbnailat i pos ka post mirë, thumbnailat apo që që për shembull që kjo, që kjo me prima, po din shqipe me qitë efekte për mase, drita, sene gjatë që mu më pëlqen shumë shqipe. Kur e ndreq foton me efekte me qësi dhez ma shumë. Ose flasim për që atër ky ka qenë perfekt. Edhe lojat i ka bon shumë mirë. Tash ka funi normal edhe ky s'ko ka aktiv, ja ka nis me lon YouTube-in, anë këni, edhe ky shqipe shkon, mundet ma mirë. E që kjo mundet, ose që të më falni, duhet përmirësim. Po, e qit mundet ma mirë. E dihet çka i bjen, me postu ma shumë. Pa Ku e ndritin më ka si E la, e la, mundet ma mirë, valla. Dhe çka për shqipe, e qit edhe që ta me qit mundet ma mirë se O, prekën. o, Që- o ja, që qiv, edhe kjo shqipe nonën ja- që tash. Ja, vonë të njëjtin sen. O, qa u bo mëre? E ka kajt nanën, a ket me një ren me lotin. What? Po më dhimet loti se i met marak. Kolega ka fort të li më të dartë, du me di që po. E prishi kejt. Që ka me E thonë të prishi na, kejt. të na E boni ose, për like. ose du muhet ma mirë, ose duhet për... Jo, ose super. Ja, Njona, super ose po, baba shqipe, YouTube-ës. i kom- të Ja bre, gati jo, kur çfarë mor baba Kam besim. YouTube-ës, a din kon kam e qit? Mr. Beastin. Mr. Beastin more. Mr. Beastin e Qa qet. kë? Ah, Kjo po. Mr. Beast Mr. Beast Që ka emrin? e o ky. Vetëm që qëtimi thon duhet përmirësim që ky, se që ky ekstrem keq e ka poshtë tu. A sa për që ta nalë shqipe, po ndrej mendje, gjithë që ta qëtu janë munen ma mirë. Cila është që ajo ma mirë është me posto ma shumë edhe me i nrejq thumbnailat disa pityn. A, okej, tash na ka jetë edhe disa tjerë. A ka jetë shqipe ky këtu, e Okej. disi. E tash, A. thon shqipe Ky këtu e ndisi, ja përmeni emrin. Shokit vet zbon. e ndisi që vetëm është shok jem edhe rrina bashkë krejt, tash unë me qitë këto, super, ka dal. Ky shqipe, e, thumbnailat i ka pos ma irët shumë keq. Edhe tash e ka nis mi bo ma mirë, gjon që edhe unë i kom tregu që të vynë thumbnailat mi nrejt se është ma mirë për ty edhe e ka kuptu vet. Edhe tash kur ja shikoj thumbnailat i ka ma të pastër, edhe ma shumë kuptohen se qa po ndodh në foto edhe në video. Edhe titujt i ka mirë. Mirë po, problemi tjetër i ti është komentimi i video apo i lojrës. Komentimi edhe që kur e lun një lojë, është kritike e mirë kjo për tonë. Kur e lun një lojë, nuk e çon deri në fund. Çfarë do qoftë që është loja e mirë apo e keqe? Nëse është loja e mirë, ky nuk e çon deri në fund. Thjesht e bën një pjesë, dy pjesë edhe mo nuk vazhdon. Edhe komentimi është i dobët. A den ka shumë heshtje në video. Prit një tash e ndisin, jom përla me taulantin, si jom shok mo. Video kur e bën videon nuk fol për shembull disa minuta, e, disa sekonda, pastaj vazhdon thjesht komentimi duhet pak ma i mirë. Kështu që kisha thonë te mundet ma mirë. Dhe ata kanë jetë edhe që ta tjerët. Atëherë që ky që tu shipe me të kaltër, që ky me të kaltër shipe çaj ka bo vetit si ka bo askush. Ky djali shipe çaj ka bo vetit si ka bo askush, në atë aspektin që Që i ka bo më në ky vetit? kish vazhdu që ashtu që shka vazhdu ma erët, ky i shkon tepër ma i suksesshëm. Se e kum përcjell këton para Sharp dy kishë është vjetë, ai tjetri. kur unë jam kon tu i rrit subat. Ky do me thonë ka qenë shumë i fort me suba. Edhe video që i ka bo thumbnailat i ka të mirë, ekstrem thumbnailat e paqt, poster, edhe titujt të poster. Nuk muj me thonë që lujnë lojna shumë, këtu ma shumë i ka pranka, challenge ose vloga jashtë me këtë djalin se di. Kështu që po, a, që se flasim tash ka funi, ja ka nisë edhe ky më marrë me, me qësi. Bro, këta si kur më konë të lidh. Ah, s'po di. Që se flasim për Majrët, qipe ky djali e kish pas vendin te super. Që se flasim për Majrët para një vjetë e gjys dy. Mirë, po që se flasim për tash, shkon të mundet ma mirë. Uh, po, shkojna tash të qëta Ta forë për katërt këtë e kalot fundit. fundit. Unë e shipe vetin, s'pe qes këtu nalt, as këtu, se tani thëni jo ta lon ti pjarrit vetit morën. Unë e shipe ju thash, jam Ti vetë lideri, thove jam top një. top një, edhe thjesht jam shumë i lumt elhamdulillah. Apet shipe krejt për mu që ta që pishini këto janë të mirë. Unë për që ato kum thonë shipe YouTube-i shqiptar po kom qef mu rrit bro. Me na po t'jashtit, kur ju jeni aktiv edhe shikues janë nisin mu angazhu ma shumë. Thjesht, thjesht rritet të bro, eksplodon YouTube-i për të mirë. Okej, shkojna tash te ky tjetri, te ky. Edhe këto e gjetëm, ja No, ky është ky. ky. Do me thonë ky personi, edhe ky nuk u kon Ky personi, ky Maraklin Kera, Maraklin gjon që Kera. edhe unë shipe Marakli, i pëlqej shumë vet makinat, edhe ka lujt edhe ky loja ma herët, thumbnailat i ka pas, pa, s'mo i me thonë shumë të mirë, përpos të naj një, amon që që kjo e mirë për shembull që kjo qëtu. Ë, nuk e ka pas thumbnailat e tjerë shumë të mirë, ma shumë i ka me makina, ë, s'po di. Dardi le Për shembull YouTube-in. çto videot e fundit i ka super, se ja kum po më duket njënën për tyne diçka për raketa, ka qenë e mirë, ma shumë tash kohëve të fundit po bën për vlog. Më doket që njënën pityne e ka me raketa, ndërkohë Dardi raketat në dorë. Raketat në gojë. Çdo vitri Dardi e ka me raketat jem, mos harroni te Dardin Channel çdo fund vitit me shku videot mi apo me raketa. Mirë po sa për thumbnaila, ma herët e ka pas ma të këshi, tash ja ka nisë që tu pesho pak ma poster, natyra edhe të sene ma mirë. Kështu që ky, që se ja nis më konë ma aktiv. Tash s'po thëm, apo thëm ky shipe nuk ku ka ma shumë maraklin lojna, po që se është maraklin kira, edhe ja nis me postu çdo ditë me qisi sene, me kira ose Kjo ashtu ka vloga, 10 çdo PS. ditë. ditë. Çka bën Çdo ditë me postu E bën diçka Ferrari. me kere. A e din çfarë video mund me postu çdo ditë? Sa herë që Sot del video Dardi radhës, me video ker, radhës sot. jo jo, sa herë Me sa herë lokier, del me- Dardi me ker, duhet njeri me marr atë GoPro-en me qitë në krye dhe veç pe vozitim kerin në përpej. Hajde t'ju kallzojmë. Bogazet e Pejës, t'ju kallzojmë rrugët e Pejës, hajde t'ju kallzojmë që si video nëse lyp ti youtuberave shqiptar, secili youtuber mundet me ta bo, ama nuk Ja, ja, dhezin që ato video. Ky do të me bë, ky do të me bë domethënë, sot ja kom gjitë front lipin edhe veç për front lip. Po, Nesër jam hej kërë djem, të- jo shorca, ma mirë shorca po postojmë, 10 sekonda video në ditë po postojmë. Bën me këtë golfin. Që ky sport i shtrajt është, o shok, që ky sport me kere, ky është i shtrajt dhe të merë kohë për me bo një video si që ky dardi që që ka pru për shembull. Ti merë kohë 4-5 muj për një video 30 minuta. Ose që kjo për shembull merë kohë mrena ditës, i blesh raketat i koll edhe u dul videoja. Po, Po, ama veç një Qysh- vjet e ki. Qysh e dini Po, postojnë edhe ato ju video. djem, krejt shikus që jeni të përcjell mu, Dardi, unë, Endriti, Meci, e, Tibuja, Ademi tash, e, kusho tjetër. Isaki. Ademi knej. Ne, ad, ad, Unë. Isaki s'u kon YouTube asnjëherë. Po du me thënë youtuberat Po. që e kanë startu YouTube-ën që 10 vjet, mo nuk merren me YouTube se nuk ka lek. Lek ka, po s'ka lek shumë. E për këtë Ka. arsye kena dalë me live stream ku sponsorat po t'japin kontrata një vjeqare, me qatë një vjeqare po ta mush ty gojen me pare, e përshtota shumë bukur këtë sen. Kështu që kuptojeni që të sen, një herë e E për shkallë. gjithmonë. Që kaq? E tu mni, Po, Isak. unë ku më bot, unë veç edhe një 30 e gjys, ku më bot top një lideri për YouTube. Ti Isak zguxojsh, hiq. Hiq Unë ku më bo zguxojsh. lideri. Unë ku më bo lideri. Atër Unë ku me. kish shku Shqipe, gati të superi, që tu dikun, mes superit edhe që tu. Mirë po, pas kësaj që, që jem të po, të mundet ma mirë. Atër në ka njëtë edhe tre, ky këtu. Ky Edhe këtu. Ky këtu Shqipe nuk e bërë. Ma bavën me. Ky këtu bre, qia nonën bre, ky këtu. O Meci, o Meci, o Mec, o Mec. Unë po ta përmeni emrin Mec. Bona halal Mec që s'po ta përmenin njerëz që A, ka me, nis me, mas te YouTube-ës. Unë po ta përmeni Mec. Për, ho, për, për krejt unë Mec si po ta përmeni emrin. Që ti e kon i pari edhe e kon ma i miri për atë kohë, edhe me dashti apet mundesh mu kthy, po o puna që s'don, që kaq. As njonin se po është bro që ka postu video rresht për shembull. A din 14 ditë, Por, 13 ma ditë, njeri 12 pat- ditë, 11 Ai ditë, pat- 9 ditë, a din çdo ditë ka një video. Shqip Gaming i ose- pat ajde, 14 video. Po dhe Shqip Gaming i pat 14 video për 2 javë, tash që shka jemi tu një. As njonin se po është bro që ka postu video rresht për shembull. A din 14 ditë, 13 ditë, 12 ditë, 11, 10 ditë, 9 ditë, a din çdo ditë ka një video ose ajde çdo javë. Ose cili shqipe të kon më nxon se tjetër. Pe kuptoj, pe kuptoj shqipe, apet apo tham, është puna atyre që bëjnë. E ky shqipe menimi jem për to është E që pas ka është kqyr shumë videon i ku i na vjetër, mbledh ky me besoj kjerë, që ga. Është më i vjetri në YouTube E pe? që pe sheh. Qysh ta? E pas ka kqyr ky talon të videon e Mecit kur i na mbledh me kjere. Cilën video bre? Qëre graj për mas pak. Sa mbrapa. Aj, qëre videon e fundit, e pas ka kqyr Kate full. Ah, okej. Po, një mërë shaka lidhje dhe unë mërë muj me hi Pasha zotin në të bon ta olanti në video që më intereson mu në hi e këqyri se s'kom kush çfarë problemi me kërkon Unë përkundrazi jom munu me krejt youtuberat me pas një muhabet mirë Po ndryshe nëse del dikush thot une, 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 veç une, veç une Nuk muj me atë njeri me bod une një muhabet Se s'muj, nuk muj, thjesht S'munësh me bo, s'munësh, që kaq, s'kom koment ma shumë, pe vazh- po vazhdojmë pe këqyrim. Kuptoj, pe kuptoj shqipe, apet apo tham, është puna atyre që bëjnë. E ky shqipe, menimi jem për to është që është shumë i vjetër, ky besoj që është më i vjetri në YouTube, që pe shoh këtu. Tash ndoshta dikush tjetër kon alo më i vjetër se ky punë thjesht Ja, se s'u kum po. kon. Po nëse që ky më i vjetri është një plus ky për YouTube-i shqiptar që ky duhet mu, uh, që më thonë, mu vlerësu ma shumë se ka qenë i pari që ka bën lojna. Për shembull, para 9 vjetë sa i bjen, 2014 2013. Kjo është një plus i madh, më kon qaq i vjetër në YouTube. Edhe plus që ka Ah, luajt nice loja që matematik, mund- nice Nice matematik, Ka luajt loja Nice matematik. nice matematik, djem, unlucky. Last of Us, e kështu me radhë. Edhe ky s'ko ka mirë me Se matematik. flasim për çet kohën e tij. 9 vjet, 2014. Se flasim për tash, 2013 tash 2014. shqipe apet s'po di. Isha thon, është afër të 2002. superi, po edhe mundet ma mirë, isha thon. Shna, Atër shumë tek ta sum. Dhe ja, ky është ky shqipe. e Ky gjetëm është edhe Ka ky. mos mos kalon për fund. Ky është ky, e Eksem, eksem. gjetëm edhe këto. Ky është ky e gjetëm Ekstrem edhe keq, këtë. ekstrem, ekstrem keq i ka rinit mas pari aty. U dosh me bo S A-dën, ose me S-ja me sene, ose me naj plus, O, ketë me një verë me qitë. Sens Kur gjë është ajo, sens është ajo. Ky shqipe muj me Kur thonë gjë që hec ka ky ba? po s'ka vlerësu. Ka bërë. Që mu Po ga, Ha. ty e du të prit me lënë YouTube më bob. Edhe unë jam të e prit qatë sen. E ka forcu duhet ma Mu ka qita ty të meh, meh, me dhe me ah. Nejsa e ga shqipe një të bën këtë çka do. Unë e pe vlerësoj, edhe me më qitë ky tema i keqi, unë e vlerësoj apet me temën. Ky shqipe është për një ndër qa kum po dej tash. Qa kum po dej tash është një prej youtuberave momental që mas forti, mas bukri i ka thumbnail. Thumbnailat e tij janë shumë të ndritshëm, ka efekte, ka detaje, edhe ka e lexon mirë në thumbnail se çka ka me ndodh në vit. Për shembull këtu drejt, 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 bukur, bukur, bukur. Që se flasim shqipe për thumbnaila është ekstrem mirë, edhe komentimin s'ja kom pa videot kështu çka luan se më duket luan më shumë këta edhe ky njëjt, edhe me Forza Arizona apo diç këto. Edhe ky ja ka nis me case, a nejse në rregull, po kjo punë tashmë po e kuptojna. Edhe thumbnailat e mirë, lojnat luan edhe ky më duket loja të ndryshme. Mirë po mas shumë të luan, horror s'ka lut kurr, është ndonjëherë. Dhe me thonë ky shqipe kish shku dikun të superi. Uh, të superi kish shkue për shkak se thumbnailat i ka të qartë. Edhe është aktiv, edhe pse ndoshta është i nxont me punë, apet po gjeku, shifja. Edhe pse edhe ky nuk ka shumë aktiv tash, a din dorën në zemër, po thjesht diçka ka që tu në mes, a din një ditë, 11 ditë, 3 javë, a din ashtë aty këtu. Kështu që po, e vrejtë shqipe ku janë të kjenë këtu. Tash na ka jetë edhe një i fundit. Edhe ky do me thonë shqipe është një ndër prej youtuberave më të mëdhej. Do me thonë ky, ky, edhe... Uuu, ma i Po, madhi është një ndër ve. prej youtuberave më të më të mëdhej, mirë po, edhe ky nuk është shumë aktiv, edhe ky do me thonë ko kogja A, views moj, po. është. A din mu diçka më vjen interesant që edhe pse nuk poston shumë shpesh, apet merr views. A kështu nuk është aktiv fort. Dhe me thonë, uh, nuk e ka YouTube-ën si serioz. Edhe plus kur nuk Si e serioz, ka for. Nga for si e serioz, li. Ja. Ja, po s'murësh ti që të s'murësh ti me fol diçka për këto kur ky kit konceptin e vlogave ka hup. Do të thonë Kit, do të thonë pi, pi minutës, pi sekondës zero deri në fund ky kit konceptin e vlogave ka hup. Vlogat s'u bën ti çdo ditë, s'ka shans, një herë një javë, a di sa shumë është me postu. Ekstrem është shumë. E le mo që Ë, të prit kjo çdo 3 5 Jo, Po, jo, pjetë ujë, mos jo, jemi ne. veç pak, veç pak, veç pak. Jo, jo që prekna ose diçka, pse fol ky diçka, tash e mas. Ose edhe ju nëse jeni tu më këshyr mu, tash ju jeni tu më këshyr mu edhe më doni mu, ose pa marrë parasysh çka, nuk keni nevojë me fol kurrgjë. Thjesht është menimi i këtij, çka do që fol, duhet me ngu, edhe ndoshta mu edhe me pas kritik, po unë jam tjetër nivel, vlla. Unë jam tjetër nivel, muj me thonë këtë sen, nëse o puna me lavdu vetën, se qysh prej 0 minut deri te 38-a, kena një veç fjalë të e livdu vetën. Nëse folim për YouTube-ën shqiptare, une ta kom qi, e ta kom sill, ta kom rotullu 360 shkallë YouTube-ën shqiptar. Ndash për gaming, ndash për challenge ndash për vloga, ndash për video me familje, ndash me shok, ndash me kere, ndash me gaming, qysh dush ta kom sill YouTube-ën shqiptare. Po ti mos më këshyr mu që unë s'kokna aktiv, se unë me dasht mu bo aktiv, unë e veç e lo Twitchin me një on edhe i kapna videove ren, tani me bo unë e mja nis videove ren, ti ta ulant mundet me të kap na infrakta, diçka edhe tani veç nëse më kapësh pse po bëjsh video që ka shumë, po si tu i pru kualitet ose diçka. Por ndryshe, nëse unë e s'kokna serioz, s'po di kush, po muj ke mu bo serioz, serioz, po s'me. Hajde thuja që ti për YouTube s'po folshe. Për YouTube s'po folshe, po për deri sa unë e kom primare Twitchin, qyre Twitchin ku e kom, që kjo Twitch jam, unë e hajt që e di që e din ti këtë sen, po unë apet po ta kallëzoj. Nëse i këqyr streamat e mi, mundesh mi pa që çdo nat të paktën, nëse jo çdo nat, po një javë, gafin e ki live 4 herë në t'javë. Edhe ato minimumi i streamit që e bëj unë është 3 orë. Çdo nat. Nëse jo çdo nat, 4 ose 5 herë në javë të i bëj. Veç këqyre. Që 8 Kur minuta. të shkon, kur të shkon poshtë, veç ki me hec të poshtë. Apo më kupton? Tani, pi kësaj, E ki channelin YouTube që munona mi pru videot jo veç hajt pa lidhje, po i bi videot që komplet shqiptaria, ku do që sillesh ose çka do që bëjsh, i intereson një video e jemja, se çka bëj. Për shembull, ty në jetën tonë ndoshta kur s'të ka ra me po se qysh kërset një kerr, një benzin, ba ba ba, po e ki pa në video të une. Apo kupton? Nëse kur as njerëz të ka ra me pa një kerr të bukur ose të shpejt ose të mirë, e ki pa në video të une. Nëse je, të ka interesu me pa se qysh shkojna na mu knaq, është një ajon me një banket të një shok i joni edhe i she shumicën e youtubera shqiptar që s'ta majnë vetën baba baba e këqyr qëtë video. Nëse do me pa që ka arrit një youtuber shqiptar me pun, jo me fjalë, e she qëtë video. Tani e she edhe qëtë video, tani e she edhe qëtë video, i she edhe plot video tjera. Do më thonë, une nuk jam veç mu ulë në shtëpi, se sa për mu ulë në shtëpi une e kum bo para 8 vjetë ti çka e të bo qëtash. Ose para 7 vjetë, këqyre, mundush me gjetë miliona vid... Nejse miliona, ja qiva no, po 4-500 video mundush mi gjetë që i kum bo une prej karikës në shtëpi. Që ku i ki? Para 7 vjetë kur ti atëherë je marr me TikTok. As me TikTok, s'ka pas as TikTok, po s'di a je marr ajo, për shembull. Qyre ta Oland, unë s'kam kurrgjë kundër teje, sen hiq absolut. Unë bile në të ardhmen ti mundesh me më pa mu, unë me të pa ty, me thonë hajde me pim një kafe, ose po rrim bashkë po folim. Po nuk është qasje e mirë me dal para shikuesve e me thonë unë jam baba, unë jam lideri, unë jam top nishi, top nishi, se del dikush ma i ri se ti me gjys viti se qa ki bo ti për 5 vjet ta kalon ty e mu e krejt. Apo kupton se audienca shqiptare veç është tu shku e tu u rrit. Punën tem që e kum bo që 10 vjet unë e qëtu, për shembull, ti ki mujt me arrit për 2 vjet ose 3. Pse? Se na e kena qel rrugën shok, e ti ki ardh tani mas neve. Audienca u ka rrit masi që e kena bo na këtë punë. Audienca su kon këtu kur jena kon na, po u ka bo masi kena ardh na, çdo ditë u ka rrit. Apo kupton? E, ku meta? Ku meta, s'meta kërku, që ka pata me fol, po vazhdojmë për të këshyrim ty. Nëse jom gabim diçka, që ku jam, veç vazhdo fol. Ka lujt loja vetëm, po gjithmonë ka shok ose dikon të familjes që i kom pa aty që lun. Apet po them, so keq kjo, kur gja mirë po edhe pak duhesh solo me bon diçka. Apo më kupton? Edhe pak solo duhesh me bon diçka. Mos e merr Isakin vlog, Oh, Isak, pi nesër mos s'ku me të marrë vloga. Dikon të familjes që i kom pa aty që lun. Amo, Gafur, Apet po them, Ha, Gaf. Amo, blesës po them. fol, fol. Amo vlogu jom po kushton 40.000 euro ve vlla vete. O, Vlogu jom po kushton Qëre, 25. s'do me, vlla, vete. qëre, s'do me thonë sa kushton një vlog ose te kushton, ama ky këti na pi pengoj ka që unë e pas na bo tash video me familjen tem ose me shok ose pa më parasysh çka. Video është o vlla, apo thu ky nuk ka aktiv, ky o aktiv. Po ç'a më videon ku e ki? Çe ku e ki? apet merr viewsa. A kështu nuk është aktiv fort. Dhe me thonë, uh, nuk e ka YouTube-ën si serios. Edhe plus kur nuk ka lujt loja vetëm. Po gjithmonë ka shok ose dikon të familjes që i kom pa aty që lun. Apet po them, so keq kjo, kur gja mirë po edhe pak duhesh solo me bon diçka. Apo Për çka? Që për shembull mu s'm tek aty, s'kam qef me lujt vet. Për çka unë mos me bo video me një shok tem, më me lujt bashk? Ky, e ky që e bën video me partner, No, nuk e di aty, se di, s'kom Jo, informacione, me kon do po, që në bon familje video, me partner. kryesore bon video more që ka këtu, në të bon more me dikon video, veç kryesore Po. bjerë video me të këshyrë ty njerës të vlla. Bjerë bon video, more bon video ti dile, merri njerëz pi rrugës tu, a vje me bo video, pa dol dikush marrë me bo video, se le. Më kupton? Kjo Edhe po do, pak solo kjo po duhesh do me këtë bon sikur më ta diçka. gjujt këngë me Jusufin që ke bo video. Po dhe video kom bo me Jusufin, Po, video po, pas na bo me shok, video pas na bo me familje. Qëre more një Po unë e munu ton jetën tem more me pru video të bukra që një njeri kur të më sheh rrugë me më thonë, o gaf bre, shumë video të forta i ki jo daj. Shumë po kom qef veç vazhdo. Unë që të sen e kom arrit një jetën tem une. Pse me pas problem dikush, pse s'pas na bo video solo? Një e more? Fonsa, se nashta dikush ka qefti me lujt një loj horror solo, ose me lujt një loj single player. Po more, qysh jo plot video kom solo që kom lujt e single player e horror kom lujt vete. yy, Po ti, nese. Po kupton, single player solo. Se tash loja single player nuk bën patjetër me lut me shokë, bro. Tash më janis edhe unë do të më marr Rosën çdo video, Rosën çdo video e ndisin tash me shti edhe djalin e vllavit bashkë me mua. Pak solo, a den ç'a po them? Edhe Edhe çka ka këtu që ti e merr e merr partnerën ton ose e merr shokin ton ose e merr djalin e vllovit ton me një video. Çka ka të keqe këtu? Nëse jam gabim, korrigjom një vllo se s'po truni jam s'po ma s'po ma percepton se çka thot Taulanti e çka thot shoki i tij e ndisi. Mu që ta dy njerëz kur në jetën tem si kom kuptu, as kur s'kom i kuptu se çka po dojnë me thonë me këtë sen. Liderit Se di. rregullat. Edhe edhe Nuk e Mr. di. Beast do të thënë solo me bë video. Mr. Beasti prej nesër as ka me marrë njerëz mi mbledh këtë një aty video mi dhon pare as shokët e vet. Për një kritik të mirë, thumbnailat nuk janë të këqij, janë të mirë, ka çka me lexu në thumbnail. Jo, valla. mirë, Po apet çaj ti. Thumbnailat e mi s'm pëlqejnë. Qa unë po të kallzoj, disa s'm pëlqejnë, disa më pëlqejnë. Ama ti qysh pesho s'pas ke lidhje me thumbnaila e po të pëlqejshin të mijat. Tjetri ka Për ndryshe të mijat s'po më pëlqejnë. Thumbnailat më të bukur se ka efekte. Ky ka të ndritshëm, po s'ka shumë efekte Çe. e pastër. Çfarë efekte po do me qit? Kështu që apet është mirë. Mirë po sa i përket aktivitetit, më kon aktiv, nuk është aktiv hiç. Besoj ka dy kanale, po nëse hina edhe kanalin tjetër më këshir, edhe aty është mazi. Edhe këtu shqipe është në to e po 4 javë, 4 muaj, Mazi. 5, Mazi e ka fjalën për aktivitet, jo që i kam video të këqija ose diçka. 5 muaj, 5, 5, 2, 2 vjet. Edhe ky do me thonë YouTube nuk poston shumë, po është në tjetër platformë. Uf, s'po di.